Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme do të flasim për familjen Muka, për njërin prej pjesëtarëve të kësaj familje, i cili është dënuar me 5 vjet heqje lirie për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, ndërkohë që është vetëm përdorues i ashashit. Ndiqni materialin e përgatitur nga gazetaria dhe psikologja Ervisa Lula, rikthehemi me rrëfimin e babait të këtij të riu drejt për së drejti në studion e emisionit me zemër të hapur dhe çfarë ka ndodhur në një marrëdhënie besimi midis tij dhe avokatit mbrojtës. Afrim Muka vjen nga qyteti i Bulqizës dhe ndihet i dëshpëruar. As varfëria, as puna e lodhshme dhe vështirë në mal nuk e kanë ngarkuar kaq shumë sa historia e të birit, Ervinit 26 vjeçar. Rreth 4 vite më parë, djali i tij kishte provuar një cigare hashash. Në presionin e shoqërisë dhe kuriozitetit të madh se si ndihesh pas konsumimit të lëndëve narkotike, edhe ai rapre dhe provoi. Nga ky moment, jeta për të do të merrte një tjetër rrjedh. Shoku i tij Arditi u kap me 1.6 gram hashash dhe deklaroi në polici se atë sasi të vogël ja kishte dhënë Ervini. Nga analizat e vëra rezultoi se Ervini ishte përdorues. Pas 24 orësh u la i lirë, po për gati një vit e disa muaj ishte në dispozicion të punonjësve të antidrogës. Në një gjendje të rënduar psikologjike, a i largohet pa dhëm fillimisht asnjë adresë dhe vendoset në shtetin italian. Ndërkohë që filloi atje një jetë të re larg familjes, baba i tij mori një avokat për të ndjekur çështjen në gjykat. Në mungesë, gjykata e kishte shpallur atë fajtor dhe e kishte dënuar me 5 vite heqje lirie. Më pas ky vendim do të ndryshonte. Sipas të atit, avokati nuk i vuri asnjëherë në dieni të kësaj mase, por i siguroi se ndaj tij nuk rëndonte më asnjë akuzë dhe kishte fituar pafajsin. Pasi Ervini kthehet nga Italia, qëndron rreth një muaj në shtëpi, arrestohet. U kapën në befasi dhe u shokuan kur morën vesh se për shkak të mos paraqitjes së tij, sipas vendimit të dhënë, ishte rikthyer dënimi i mëparshëm me 5 vite burg. Prej më shumë se 2 vitesh, Ervin Muka po kryen dënimin në burgun e Burrelit. Baba i tij, përveç se denoncon avokatin mbrojtës, ka një apel të fuqishëm ndaj institucioneve, të cilët heshtin, thot ai, përpara njerëzve të fuqishëm dhe parcelave të mbushura me hashash, por ndëshkojnë fort të varfrit pa asnjë motiv. Ky është paralelizmi që bën një prind të kësaj biri si konsumues i hashashit dënohet me 5 vjet heqje lirie, ndërkohë që kokat e drogës asnjëherë nuk dënohen dhe nuk marrin në dënimin e merituar. Të paktën ky është apeli i fuqishëm i drejtë për drejtë që babai i të riu do të bëjë në studion e emisionit me zemër të hapur, i dënuar me 5 vjet heqje lirie dhe njëkohësisht dënimin e tij nuk e mori vesh asnjëherë për shkak të marrëdhënies që pati me avokatin mbrojtës. Si duhet jetë kjo marrëdhënie do flasim pas pak, sepse në këtë studio ka dhe specialist të fushës. Me mua në studio zoti Afrim Muka, babai i të riut, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje edhe ju. Djali na ndjek drejt për së drejti nga burgu i Burrelit dhe shpresoj të jetë edhe pjesë e emisionit me zemër të hapur. Do të flasim nga momenti kur ju si prind morët vesh konsumimin e hashashit nga djali juaj, kur e kishte provuar për herë të parë dhe pse u bë vartës i kësaj substance. Përballë jush dhe në krahun tim do të jetë avokati zoti Astrid Prendi. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Si duhet jetë avokat marrëdhënia midis një avokati dhe klientit të tij? Si duhet jetë? Si duhet jetë? Marrëdhënia mes avokatit me klientet duhet të jetë normalisht, ka ca procedura dhe rregulla ligjore që i rregullojnë. Tek fusha jonë është ligji mbi avokatin që i rregullon marrëdhënie të tilla, si në parashikimet e mbrojtjes, realizimin e mbrojtjes, por dhe të parashikimeve të detyrimeve financiare, sepse duke ditur se ligji bazë 7825, mos gabojmë, 31 i 12-të 98, ligji bazë mbi avokatin i ka parashikuar, është ka ndryshime pasaj të me vonshme, i ka parashikuar rregullimin e marrëdhënieve juridike të fushës së avokatisë në Republikën e Shqipërisë, duke qenë se është një profesion i lirë, dhe pastaj me vonë, me ndryshimet e re, janë parashikuar dhe tarifat në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë,
dhe e dhomën kombëtare të avokatisë, janë përcaktuar dhe tarifat për sa u përket detyrimeve të marrëdhënieve financiare të avokatit me klientet. A është kjo marrëdhënia e dur që ka pasur pikërisht personazhin? Faktikisht po marr shkas ndoshta nga personazhi, por po marr shkas nga realiteti praktik në Shqipëri. Neve kemi një mungesë të theksuar të kulturës juridike të marrëdhënieve me avokatin. Kjo është taksative, këtë e them me bindje plot, është koshiente, është e prekshme, është faktor i cili vërtetohet në realitet, ndoshta vjen dhe si një mungesë e theksuar e shoqërisë mbi njohuri të veçanta në fushën e drejtësisë, si për problemet e qështjeve civile, si civile, flas kur them civile, them përgjithësisht, fus administrative, fus civile, fus familjare, fus gjitha në atë fushën civile, jo, dhe si përket pastaj fushës penale. Marrëdhënia e tillë ndoshta dhe avokatia nuk ka qenë, duke qenë se është një institucion i mbrojtjes i lindur pas viteve 90, domethënë që mungon një. Po vjen dhe po konsolidohet. Absolutisht, po vjen dhe po konsolidohet dhe për këtë dy u shpjegoj dhe ca probleme bashkëpunimit ndoshta mes avokatis, si dhomës kombëtare të avokatëve, por kryesisht dhe paktën këtë fusha ime shoqatës avokatëve penalist, në bashkëpunim dhe me ministrin e drejtësisë, që gjen rast ndoshta për ta falendëruar pa bën show, sepse është i vetmi ministër që deri më sot ka ftuar shoqatën e avokatëve penalist dhe dhomën kombëtare të avokatëve për të marrë pjesë në ndryshimet përkatëse, dispozitë e cila është dhe ajo që është dënuar djali i zotërisë, i të ftuarit në studio nga ana juaj, për një dispozitë vepër penale që për mua, më falni për shprehen, ndoshta banalisht po themi, por ta marrim në një kuptim banal, është një kosh me të rinash nëse po flasim si dispozit. Pasi 283-shi, parashikon dënimin me burg të një dispozite pa përcaktuar se sa është sasia e mbajtjes së lancës narkotike, është për dërus, sa është sasia, domani bie, si për një sasi të vogël, si për 300 kg, si për 2 tonë, që ka ndodhur rëndom, është e njëjta dispozitë që parashikon marrin e dënimit për këtë pjesë. Me një kosh mbeturinash, por do flasim edhe për marrëdhënie konkrete. Për sa i përket pjesës avokatisë, marrëdhëniet janë marrëdhënie, nëse po themi pavarësisht se është për mbrojtje penale, po është një marrëdhënie në fushën juridiko civile që varet se si ndërtohet mes palëve. Realisht ato duhet bëhen me shkrim. Okej, rastin konkret. Okej, vetëm sa shpjegoj këtë shpjegimin juridik sepse duhet ndërtohen në një marrëdhënie juridike me shkrim, me faturë tatimore, të lëshuara nga avokati për kryerjen e shërbimit, përcaktohet dhe qartë në faturën. Por jo gjithmonë ndodh kështu, ëh? Jo gjithmonë. Aktualisht paktën me masat shtrënguese që kanë ardhur tani vonë, ti je e bindur që 90% e avokatisë po. E kryeni veprën tillë. Megjithatë, do të dëgjojmë rastin konkret dhe mund të japësh një mendim paralel, qoftë edhe për ministrin e drejtësisë që ju pak më përpara thatë që nuk e bëi për show, por është i vetmi. Jo, se bëi për show, sepse ti ishte për show, absolutisht s'bëj show. Avokatëve po anaqua neve. Anaquan ne ministrit paktën emisionin me Zemëtakur ku zotria ka shkuar dhe ka paraqitur ankesën e tij që duhet të vijë apo nuk duhet vinë në këtë studio dhe duhet bëj show apo nuk duhet bëj show, do flasim pas pak me zotrin se i ke shkuar paralel asaj çfarë simbaz zotris ka thënë edhe ministri i drejtësisë, zoti Yllimaniani, të cilin unë e falenderoj gjithmonë për bashkëpunimin, por nga qytetari konkret ditën e sotme vjen një tjetër arsyetim i tij të paktën për ardhin e tij në studion e emisionit ton. Angela Peza, psikologja jone përhershme, përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit me zemër të hapur. Si mund të ndihet një përdorues i hashashit ndërkohë që është dënuar për prodhim dhe kultivim të kësaj lënde? Sigurisht ka dhe akoma në dispozitë të avokatit. Një akuzativ shumë rënd për një person kaq të ri, për një individ i cili është thjesht 26 vjeç edhe ka rrugtimin e tij në jetë për të vazhduar studime dhe për të arritur disa objektive apo qëllime që duhet bëjë më pas se si i rritur. Përdorimi i lëndëve narkotike nga të rinjtë është një problem shumë i madh. Jo vetëm këtu në Shqipëri, mendoj në gjithë botën, por ligji është i ashpër kundrejt këtyre fenomenëve dhe kundrejt të rinjve. Prindrit janë të parët, ata që nuk e dinë se çfarë bën fëmia e tyre dhe se sa e rrezikshme është për fëmijën e tyre përdorimi i këtyre lëndëve. Ndërkohë është momenti për ta pyetur së bashku dhe për të tha dëgjuar edhe ju nga paneli profesionistëve, se si është ndier për herë të parë zoti Afrim, teksa ka mësuar paktin e përdorimit të shashës nga ana e tij. Që për shkak të profesionit që kam, jam e para ku them prindërve që fëmia juaj përdor lëndë narkotike apo ka filluar që
të para pëlqeja apo të përdori këtë gjë. Është e vështirë kur au komunikon dhe është gjithashtu shumë e vështirë se si duhet i orientosh prindet dhe si t'ua komunikosh atyre. Gjithmonë e pranojnë lehta Sanxhi apo kanë atë mekanizme mbrojtës të mohimit? Risku më i madh në gjithë kur ja prezanton prindet apo kur ja jep informacionit se si do reagojnë ato me fëmijët. Në më thënë si e për cilin ato. Edhe mirë është që të bëtë një psikologi. Ja ta dëgjojmë se si e ka kuptuar, por dhe si ka reaguar zoti Afrim, tek sa mësoj që i biri në çfarë moshe e kishte filluar të përdor të hashashin për herë të parë? Po, me të thënë drejtën, unë në ato kohë kam qenë në Itali. Edhe morë një njoftim që djali im, një fjalë, është arrestuar nga blutë. Pra, ju morët vesh të fundin, kur u arrestua nga policia, ndërkohë që ai sa vite përdorues ishte, sa kohë kishte që përdorte? Po, prindi nuk e di asnjëherë atë punë. Me të thënë drejtën, unë e mora vesh edhe u interesova në lidhje me këtë problem, erdha nga Italia këtu. Edhe e gjeta djalin të lirë. Një fjalë, nuk ishte i dënuar. Kjo punë ka ndodhur në vitin 2012. Tani, më kanë ardhur shumë njoftime në familje që djali duhet të paraqitet në Tiranë. Përpara se dalim tek fakti konkret, zoti Afrim, i bura një pyetje të drejtë për drejtë. Në momentin ju e mësuat kur u ndalua djali juaj nga policia, do flasim për këtë njoftim tuaj në erpasere dhe kalvarin e gjatë me drejtsinë shqiptare, por besoj se djalin, kur u kthyet nga Italia, ju kishe shkuar dhe punoni si emigrant në shtetin italian, pra shkonit dhe vinit. Pra nuk keni qenë një baba që ishit gjithë kohës në kontakt me fëmijët. I kishtë ngellur bashortës tuaj të kujdese për ta, apo jo? Në momentin kër ju vinit nga Italia pranë familjes tuaj, si ishte mardhën e kështë kuptuar diçka? Pse vini mund të kështë filluar ashashin? Tani, unë lene që unë nuk e dija që djali është përdorues, nuk e dija. Në kohën që unë gjeta momentit të kontaktoj me ta, më tha që si gjithë të rritë të kam provuar edhe unë. Edhe a ditë që e mërë inisiativën të provoj, mëra viktim. Pra herën e parë që tentoj të provon të rapre e ndalimit të ti? Djali ka qënë në Tiranë të vlajim. Pra ishte hera e parë? Po, hera e parë. Atë ditë? Po, hera e parë. Pak e çuditshme, apo jo? Po. Që në momentin e parë ti të kapësh nga policia. Tani unë po them me thënjet e djalit. Po të kem ditë. Se djali ka bërë dhe analiza ku ka dalë si përdorues. Po, ka dalë. Të pak të në qëfar ju ka thënë djali juve? Po, ka dalë. Jo, kam pa dhe letrat unë, që është përdorues, si kam pa gjitha letrat. Dhe e mira do t'ishtë dhe unë ka marrë për e djej për të morë letrat, po nodhi dit e djel dhe nuk munda që t'i tërhesh dokumentet ke gjykata penale. Ato më thanore një, po minutazhe ishte i pregatitur për mua tu. Po, për sot, po. Për të rënë shkurt, mua betit, unë, ato kalemaj, unë jam një ish minatorë në toka, i kam rritur me shumë mund. Tani jam i papun, jetoj me 7.000 lek ndihmë ekonomike, kam dy vajze në shkollë të lartë, kam djalin e burë, kam edhe familjen atje. Tani, linë pytja, a jeton një njëri me 10.000 lek, ose me 1.000 lek të vjetër të reja në muaj, unë kështu i përbaloj. Jam përbalu me shumë gjera, por një fjallë popullore thot, o zëtë më nalej pa halë, po jo halë në pihalë, ki halë imë është mbi të gjitha. U rikthyet në vitin 2012, kur familja ju njoftoj për ndalimin e djalit tuaj, nuk e di si e pritët atë telefonat? Sa u tronditët nga jo telefonat? Po, tani edhe juve jeni prind, edhe i shala nuk do të përbalin me tila gjërash, po për prindin është tragike kur fëmija përbalet me tila problemesh. Por mbritët në Shqipëri, cila ishte situata e djalit? Djali ishte ndaluar dhe ishte lënë i lirë, apo jo? Djali, unë e gjetat lirë, më një fjallë. Edhe njoftimet po më vinin nga Tirana, mu ke narkotika ka qënë problemi ti, se në lidhe
Me këtë pun ka qenë një minoren, edhe nuk ishte për të gjuku në Dibër, po e prun këtu në Tiranë. Djali këtu e breqit, tani me mënsit tona, që kishim ne në familje, her vite, her nuk vite, se nuk ishte. Ishte gjendje ekonomike e rënduar. Edhe her ka ardhë avokati, her nuk ka ardhë psikologu, edhe djali e pa vetën të rënduar. Fjallë, sa vjeç ishte Ervini kur ndalua nga policia dhe i ndodhi ky problem? Për cilin e po flasim? Po, po them ke 20 vjet, ka qenë atëherë. 20 vjet. Po, po. Edhe ajo largu, më një fjallë, me të thmonë me mendimin që nuk kam bërë në i vepër penale, me thonë të një këtu, në Shqipëri po bën, njerëzit po bën vepra penale, kriminale, i ketë lirë në përqytet. Unë nuk e di, a ka në një vend të botës, që të dënohet dikush për 1.6 gram. Unë kam jetuar në Itali, kam qenë në Gjermani, po ndoshtë ne nuk i dimë edhe ligjet, më flasim këshu më një fjallë, pa lidhje, po nuk më më remenja që në një vend të botës të ketë një njëri të ndëshkohet për një përdorim. Po, çfarë kishtë ndodhur midis policisë dhe djalit tuaj? Po. Sepse kryesisht ka qenë një shoku i ti cili u ndalua, po. Nuk e di çfarë moshe kishte ky djalë, i cili ka deklaruar më pas. Djali ka qenë nën moshë, ai në shoku në lagje ka qenë një djalë aty me emrin Ardit Duka. Edhe djali ka qenë në Tiranë te vllai. E ka ble një qeshe të vogël me vlerën 1.6.7 në fjalë neto e bruto 2.1.3, kështu nuk më kujtohet mirë. Ku ka ikur atje, ka kontaktu me shokun e vetë edhe kanë vendosë si ta pinë të dy bashkë. Këte. Pa. Atëherë, kjo mund tjetë bo edhe në zilozi me ortak me shokët, që i dha këti nuk në dha ne, kanë njoftu. Edhe, unë i kam pa dhe dokumentat që flitet të klivadhi i Gjokës, me një fjallë aty diku afër në qytet, trektohet edhe pihet. Hashash. Atëre e ka shku, kanë kap arditin, jo djalin tim. Oh. E kanë kap djalin tim, e kanë kontrolu, nuk i kanë gjetë asnjë gjë. Kanë vajtur policia të shpia, kanë bërë shpinë rumuj, pa praninë e personave madhore. Kur të hysh të kontrolosh në një familje, du të kesh pak të një vendim prokurorie, edhe du të jenë personat madhore. Bëva kja e policia e merë në gjep edhe më le mua aty. Në momentin e kontrolet nga policia në banesën tuaj, kush ka qenë i pranishëm? Ka qenë gruaja ime, po. E ku më llafin që një moshë ku më shpi, po. Edhe vajzat kanë qenë minorene. Po. Atëherë, e kanë morë djalin, e kanë çuar në Peshkopi, i kanë bënë ato ekzaminimet, ka dalë për durus. E kanë lënë. Çfarë do të thotë që bie poshtë ajo që that pak më përpara, që djali ishte hera parë që e provonte, apo jo? Po. Po, si të provosh për durus, tani unë po flas çam ka thon djali mua dhe nuk ka fëmijë, ka edhe fëmijë që e kanë pirë 2 vjetë, nuk i thon prindit që e kanë pirë, apo jo? E tani përfundimi për mua ky. Ndoshta nuk e di atë procedurën tuaj apo rënën në muhabetit. Jemi pikërisht në Dibër ku kryen analizat. Po. Në Peshkopi ku kryen analizat dhe djali juaj del përdorues. Çfarë ndodhi? Del përdorues, edhe e kanë lënë të lirë. Atëherë e thirrnin herë pas here, një vit, a dy vjet ka shku kjo. Kjo mesela ka shku dy vjet rresht, duke e thirrur. Djali e pa vetë gusht iku. Atje e kapën për thyrje vize. Më fal, në momentin e ndalimit të minorenit i cili tregoi se këtë sasi e kishte blerë së bashku me djalin tuaj. Djali juaj u ndalua nga policia. Sa që ndroi në polici? Vetëm një natë, 24 orë. Pastaj u la i lirë apo doli për mas sigurie? Jo. U la i lirë. U la i lirë. Me fjalë, ai djali ka thonë që unë nuk e kam ble me lek këtë vlerë. Më ka thonë me fjalë si shok që jemi në lagje. Po. Edhe përfundimisht kjo punë ka shkuar 2 vite. Po kush e kishte dhënë? E kishte dhënë djali juaj? Po, ja ka dhënë, e ka deklaruar. Po djali juaj kur kishte marrë? Në Tiranë, ka qenë ke vllai im edhe e ka blerë. Ja ka blerë. E ka blerë. Po, një herë. Po mirë, ka treguar kush janë blerësit? Tani ai që del me shit drog, ai nuk del me dokument të identifikohet. Ai
ta jepe dhe ik në pun të vetë. Nuk ka njëri që i bën ato. Orientuar djalin tuaj drejt këtij shitësi. Ja kishte ndu erën ai, duke e pije tjetri, edhe e ka blerë. Edhe e ka blerë, po. Ndërkohë ju thoni që djali juaj u la i lirë dhe nuk doli përpara gjykatës për mas siguri, apo jo? Për momentin jo, po e kanë thirrë në mbikëqyrje, e kupton. E kanë thirrë. Po. Kur e thirrën për të fundit herë, me një fjalë, që do paraqitesh në gjykatë, djali një 2-3 ditë para ka ikë nga shtëpia pa dhënien time, kur mora veshën, po nuk kishte edhe numër kontakti me të. Mora vesh që ka marrë vite burg, 5 vite. Atëherë unë kontaktova me avokatin, nuk doja se me emnin, nuk kemi drejt përmenim pa prani. Edhe me marrëveshjen që kam bërë unë, avokati ishte Dibran, rritë këtu në Tiranë me punë. Edhe i tha, ja të regova punën e djalit, edhe i me thotë që unë djalin do të nxjerrë të lirë. Dakord. Edhe doli djali, doli lirë. Tani, gjyqi është bën në munges të djalit, edhe ne tjertë nuk kemi qanë. Tani avokati duhet të më kishtë njoftuar mu. Avokati më ka thonë të dalë djali, të ike në punën e ti, nëse prokurori do në qojtë problemin me lartë, ne me një shumë të vogël apo të madhe, të i përgjithme të mbyllët problemi komplet. Tani, djali iku. Prit, për para se ti ki djali, sa po dhatë një deklaratë që shumë e fuqishme në këtë moment, ha? Po. Ju do jepnit një shumë të vogël parash, një shumë të caktuar, të vogël apo të madhe, ne nuk e dim shifrën. Për të mbyllë dosja. Kërkon të atuash apo jo, si do mbyllë e midis prokurorit edhe avokatit? Ajo ishte problemi tyne. Këtë gjë nuk e arritë të kuptoj. Se aje tha unë e kam zjerë për momentin. Djali të hikë të punoj, nëse do në shkoj puna me lartë, do... Dhe ju e pranuat këtë gjë, zotë e Afrim? Po, prindi... Ju e dini që edhe aji që jep dhe aji që merë... Prindi... Donohën njësoj? Basë kësaj deklarate që sa pëfat? Do është e për vetëmi problem për të qenë eksakt dhe për të saksuar në zjerën, qëfar do thotë që e nëzori avokati, sepse nga zotëria po merja veshën që në momentin e partë arrestimit, nëse është konsideruar atill, s'duhet jetë konsideruar arrestim flagrant, sepse nëse do ndodhëm për para këti versioni juridik të arresti flagrant, i vetëmi organ kompetent për dalë me një vendim është gjykata rrethi gjyqësor, pavarësisht se brenda qeshtis ka pas minoren dhe gjykata peshkopis nuk është kompetente për gjykuar qeshtje penale në ngarkim minorenbe, por duke qenë se gjykata më afërt është gjykata rrethi gjyqësor Tiranë që shqyrton qeshtje tilla ku ka minoren në kryerjen e veprave penale, të paktën për momentin proceduralisht do kishte kryer vetëm thjesht vlefsimin e mas arrestit, domthonë vlefsimin dhe caktimin e llojit mas arrestit dhe pastaj do të kishte shpall mos kompetencën. Çka do thoshte që ato dokumentacionet të atij procedimi penal duhet i dërgonte pranë e gjykatës Tiranës dhe pranë prokurisë rreth gjyqësor Tiranë tek sektori i të miturve. Sepse nuk ishte shumë i qartë në këtë drejtim për masën e sigurisë. Okej, s'ka zotëria sepse nuk i ka zotëria këto dhëna, këto janë dhëna të fushës juridike që s'ka faj zotëria. Pse vepra penale ka ndodhur në Peshkopi dhe gjykohet Tiranë, sepse është gjykuar në gjykatën e shkallës parë rreth gjyqësor, nuk është gjykuar në gjykatën e krimeve të rënda, nëse po themi atë hartën e përfshirë së veprave penale që ka kompetencë. Pra ka pasi mas sigurie për... Prandaj duhet qartësoj me zotërinë, sepse zotëria, tani unë po them mungesë dokumentacione, zotëria thot që ka dalë nga ambjentet e komiseratit dhe ka dalë brenda një natë, që ka presupozon faktin juridik se duke lidhur me limitin kohore, shpejt, aty s'ka pasur vlefsim mas arresti. Dhe këtu duat hy, jo të baj avokatin e avokatit, po duhet hy një interpretimin juridik se ku na pas ka shenë momenti që avokati e ka nxjerrë këte. Nga burgu, si pas pretendimet zotërisë. Ndërko, vazhdojnë me rëfimin dhe i rikëthejme që të bësh një interpretime rastit, dhe... Sa për ta seruar të pjesën e këti rastit. Okej, okay, të falenderoj. Ku i ka thanë që e nxorra nga burgu, për këtë pjesë. Të kuptoj. Me gjitha të është një mardhënje për cilën po flisje, një mardhënje me disë avokatit tuaj edhe prokurorit të qështjes, me gjitha të për këtë deklarat që sa po thatë, ashtu si avokati apo edhe prokurori kësaj qështje, për marje parash dhe rushveti, dënojeni dhe ju, apo jo? Këto ju besoj se je koshient. E ke marë përsipër, për deri sa e the një shprej e tjilë. Jo. Që unë nuk e marë përsipër në qofë se ka ndodhur, apo jo? Ajo, dihet, ato punë e bëngjë shqiptartë, për nërse do më lejosh,
Tani nuk dënohet ai që ka bën në veprë penale. Dënohet ai që nuk ka bën gjë. Në rastin tuaj djali juaj nuk ishte bërë asgjë? Po 1.6 gram përdorues, ai tjetri e prodhon me tonelatë, ne po e shohim për natë nëpër media që me tonelata janë bën njerëzit fermer, vetëm në rrugë nacionale nuk ka dalë. Po mirë, vetëm fermeri thjesht kapet, edhe në rastin e këtyre tonelatave. Po, ne kokat ende nuk dënohet ai që ka bën, ha? Nuk kemi mësuar dënohet. Tani po të ketë shtet, po të hapën ndoshta po flas gabim. Po të hapën dosjet nëpër arkiva, ke njëri që ka bën jo një brasje, po të dy fishtë edhe i ketë lirë nëpër qytet. E tjetri të rinë burg për 1.6 gram 5 vite, unë e quaj tragjike. Mirë, normali ju duket tragjike, do diskutoj pak më vonë avokati sepse nisi edhe diskutimin e ti dhe komentin e ti për shkak të masës së sigurisë në ka pasur apo jo. Do ndalojmë te kjo marrëdhënie që ke pasur me avokatin tënd mbrojtës, por fillimisht pak publicitet, rikthehemi pas pak. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejtë për Drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Vazhdojmë bashkëbisedimin me zotin Afrim Muka. Je pak i paqartë për sa i përket edhe panelit të profesionistëve, por besoj edhe për gjithë ata që po na ndjekin në transmetim të Drejtë për Drejtë, sepse ditën e sotme je nga të vetmit që nuk e sjell për shkak u lajmërua ditën e premte për qenë i pranishëm, edhe pse gazetaria ju kishte thënë që duhet të siguroni të dosjen tuaj dhe dosja duhet të ishte mbi tryezën e profesionistit dhe avokatit për ditën e sotme, zotit Astrid Prendi. Ju that që shkuat sot në gjykatën e krimeve të rënda apo jo? Dhe ju deklaruan që arkivi hapet në orën 1. Dhe kështu keni ardhur pas një lloj dokumentacioni. Megjithatë, unë shikoj që edhe njohurinë juridike nuk e ke ashtu siç duhet për ta shprehur sa më qartë tek teleshikuesi, çfarë do sjellë pak problematik edhe me avokatin. Gjithsesi, ai në bazë të asaj që ju po shprehni ditën e sotme, mundohet të kapi ligjërisht atë që ju kërkoni dhe çfarë ka ndodhur me familjen tuaj. Gjithsesi, ndalojmë zoti Afrim tek marrëdhënia juaj me avokatin. Ishte një marrëdhënie dhe një shprehje shumë e rëndë që ju that pak më parë, që u munduat që së bashku me avokatin të me anë të një rushfeti, ndoshta ta mbyllnit këtë çështje. Çfarë ndodhi nga ky moment? Tani në marrëveshjen që kam bërë unë me avokatin, më thënë avokati Enzore Dialin, më thënë nuk ishte në burg. Po, pra se, djali ishte në Arrati, apo jo? Po, ishte në Arrati. Dhe me tha, që me qenë se djalin do të marë gjaja i ti në Itali, në fjallë të ikë, unë do të nëzjerë të lirë. Edhe, ashtu ba, më njoftoj, që tani djali është i lirë. Pra, ishte kundër largimit nga drejtësia dhe nga Arrati avokati, apo ishte pro, se nuk po arrim të kuptojmë. Pavarësisht, çfarë kishte bërë djali juaj dhe ju si familje? Avokati çfarë thoshte për arratin e tij? Pse nuk thati dorëzohet drejtësisë shqiptare? Puna e avokatit kjo është. Po tani avokatët janë rushfetë dhe marrveshje. Avokatët edhe për arratin e klientëve. Avokatët dhe gjyqtarët këtu që ne ato e dinë gjithë. Po kusim dot në një kallë. Po këtu që ne kështu. Ajo kuptohet qartë, ajo punë. Unë thash edhe më përpara. Po të kishte bënë gjëra djali im, nuk do ishte dënuar. Po nuk ka bërë gjë. Atë që ka bërë djali juaj e parashikon ligjit. Po është kundërt ato këtu në Shqipëri. Ai ne kemi fakt të kryer. Konsumimi i ashashit nuk deklarohet me ligj dhe nuk pranohet nga ligji shqiptar. Dënohet ai që e përdor dhe ai që e konsumon dhe ai që e shpërndan. Po. Prandaj ashtu mund të quhet edhe djali juaj në momentin që mund të jetë përdorues, ka qenë përdorues, por sasia që është gjetur do merrte dënimin. Dhe këtu duhet jemi të qartë, do flasë edhe avokati pak më vonë. Por gjithsesi, ju thoni, për kaq pak gram dhe që doli përdorues, nuk duhet ishte ky dënim drastik. Gjithsesi, ndalojmë në marrëdhënien tënde me avokatin, sepse ju thoni që djali është dënuar 5 vite për shkak të një mungese respekti midis nesh dhe avokatit. Ndërkohë ju kishit kryer pagesat te ky avokat për cilin po flisni dhe që e zgjodhët vetë me vullnetin tuaj të lirë. Tani avokati ka në rast par ka bërë marrëveshje me vllajën tim. Ka bërë marrëveshje me vllajën tim. Cila ishte kjo marrëveshje? Me një fjalë, si do bëjmë, si do bëjmë. Me një fjalë, çfarë procedurash do bëjmë, do ndjekim.
Unë nuk du të bëj publike që mërvesh e këmë për më avokatin. Okay, unë vetëm du të them ati. Du të them ati. Që kur me premtove që djali do të dali lirë, ai du të me kështë thanë mu, djali është i lirë me detyrim për ati që shërbim prove. Dhe unë du të kisha bëjë, që është mundër që djali më të më largohi. Po e më tha që djali i lirë, nuk ka probleme. E përderi sa djali iku në Itali, prap, iku prap. Edhe mrapa filluan të më vinë letrat, kështë shërbimi provës, edhe unë u prajë qita vetë, për të pa. Edhe ato më thanë që djali është me dytërim për aqitjen, nëse nuk do të abish dhe e nese në këto orë, djali do e kse dënimi më pashëm. Edhe është u ba. Djali ti më bëroj tre mujosh në Itali, më fjalë vizë, edhe kur e kthyen e lan të lirë një anë muaj, dy kështu, edhe në fund e kapën. Kan ardhur nga Tirana e kanë marrë dhe kanë pru këtu. Po. Zotja Frim, dalojmë pak në këtë moment kur djali juaj gjithmonë në arrati merrte gjykata vendime në lidhje me akuzën që rëndonte mbi djalin tuaj, si largoi e shkufimve të Shqipërisë djali juaj? Duke qenë se në mënyrë të rregullt pa rregull. Mund ta shpjegoj këtë pjesë. Po, do ta shpjegojmë vetëm ta përfundojmë të gjithë pas. Nuk vetë zotëria shpjegoi që s'ka pasur ishte as i mas arresti. Është ndaluar i biri i tij. Edhe është mbajtur për rreth 12 apo 24 orë. 12 është ndoshta si e pamundur sepse policia mund të shoqëroj 10 orë dhe në kryer 10 orëve duhet shprehet me një vendim ose të bëj një arrest në flagrancë ose të lajt lirë. Ka dy drejtime. Nëse do të presi një vendim për arrest në flagrancë apo si person dyshuar për vepër penale apo pegjeja, oficeri policisë gjyqësor i drejtorisë policisë në rastin konkret të Shkopisë, i përcjell materialet organit akuzës prokurisë rrethë gjyqësor për Shkopi dhe për krye veprime. Zotëria tha që i djalit ia, i dënuari, Ervin Muka, nuk ka vajtur për mas arresti. Çka do thotë që është lanë i lirë që në ambientet e komisariatit të policisë për Shkopi, por që kjo çështje do të hetohet gjendje të lirë. Pra nuk ka pas ndonjë detyrim ligjor për t'u paraqitur në policinë gjyqësore. Për jashtë momenteve kur nga organi i prokurisë mund t'i thirrur për të kryer veprime procedurale ose për deklaruar në cilësinë e personit që ka dieni për veprën penale edhe pastaj më tutje me veprimet. Se në rrethana mbeten të pasqaruar qytetarët ku ja ku i kemi edhe rastin konkret. Tani ju po i shpjegoni se si do. Jo, unë po i shpjegoj sepse unë i shpjegoj në cilësinë e juristit sepse jam avokat dhe jo qytetari pa informuar. Po qytetari tani pa dashur të vënë zotërin nuk ka fajë që ti interpretoj identik copy-paste materialin ose të dhana si që aja apon ose si që a ka dhani kolegu im, pa dashur as të bëj avokatin ati, as të them që është i mirë apo i kesë, sepse së është në dorën ti ima jo. Marveshja zëtëri që thotë zëtëria që ka bëm atë e ka bëm i vlajtia. Unë kur quaj marveshje, quaj një mardhanje juridike pune mes avokatit dhe në rrasin konkret prindit të, parësi së është gjagjaj prindit të atia që përqeduhet penalisht. Ajo marrëveshje presupozon kryen e një shërbimi juridik, siç është mbrojtja. Dhe ajo është edhe e parashkruar, u shpjegova edhe së pari, lëshohet një faturë tatimore, ose faturë tatimore me TVSH ose edhe me kuponën tatimor, sepse edhe ne avokat kemi pas përplasje me sistemin e taksave, sepse nuk merrnim dot kasat për të parë faturë, sepse nuk dihej shërbimi, por ama problematika tuaj që kemi pritur minimumi është lëshimi një fature tatimore për kryen e shërbimit. Atë se shmerë për sipër dhe çfarë shërbimi. Në këtë moment çfarë ka deklaruar zoti Afrim? Ka qenë një marrëdhënie e rregullt me shka deklaruar zoti Afrimi unë në mungesë dokumentacioneve të Mirfilda, siç është vendimi, sidomos vendimi i gjykatës rrethit gjyqësor shkallës parë, që vërtetot që ai vendim ka marrë formë parë dhe mënyra, unë kam vetëm një dinamik vujtjes dënimit. Atëherë duke referuar kësaj dinamike vujtjes dënimit, është lëshuar nga burgu, nga kartelistja Joana Lamaj e burgut Burrelit dhe ku janë përcaktuara, se me çfarë vendimi është i dënuar atëherë. Atëherë, jo, ta ndërpres fjalën sepse duhet flasë protagonisti kësaj çështje, kolegu juaj, i cili është në transmetim të drejtë për drejtë nëpërmjet një telefonate të siguruar nga gazetaria dhe psikologja Ervisa Lula. Në numrin e tij të telefonit kemi dërguar një mesazh, mesazh edhe në faqen e tij të Facebookut për një marrëdhënie që zoti Afrim Muka ka me avokatin, të cilin e përshëndes në këto momente. Përshëndetje avokat. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën e emisionit me zemër të hapur, ku ditën e sotme është ftuar një klient i juaj, i cili quhet zoti Afrim Muka dhe është babai Ervin Mukës, i cili është dënuar 5 vjet për prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike në bashkëpunim
Çfarë ka sjell edhe pa kënaqësinë e familjes Muka për dënimin e këtij të riu, sepse ata deklarojnë që është thjesht një konsumues i ashashit dhe jo të kishte një dënim kaq të rëndë sipas familjarëve. Megjithatë, ditën e sotme, të ftuar në këtë studio, si gjithmonë avokat ju e dini, kemi edhe kolegë tuaj, i ftuar në këtë studio është zoti Astrit Perendi, por ne duam të dimë marrëdhënien tënde me familjen Muka dhe me klientin tuaj. Kush ka qenë kjo marrëdhënie dhe pse ka marrë 5 vite dënim ky i ri? Po. Ju dëgjoj. Atëherë, më dëgjoni besoj. Po, po. Ervin Muka është dënuar në mungesë në gjykatë në shkallë spartë. Po. Si pas meni 283 kodit penal. Po. E cila parashikon, me qënë se ka qënë në bashkëpunim, minimum dënimi 5 vjetë burg. Po. Gjykimi ervit është bërë munges të ti. Pa avokat, me avokat caktuar kryesisht. Po. Dhe pas dhënjes në ekzekutim të këtij vendimi, familjarë të Ervinit, po? Jo afrimi, po gentiani, po, Gjagjaj ti ka komunikuar me mua, po? Me qënë se ishte në parametrat ligjor për i vendosje në fat, atëhere, me prokurën e tyre, me kontaktin që këmë bëmë me të dënuarin Ervin, Muka që ka qënë në munges, po u ekzekutuar vendimi, po? Me Ervinin, këmë vendos në afat të drejtën e ankimit në gjykatën e shkallës së parë. Po. Dhe njëkohësisht kemi ushtruar ankimin në gjykatën e apelit. Po. Me sa mbaj mend aty ka qenë bashkëpunëtor një i mitur. Po. Me ndjenën Tuka. Po. Dhe pas rivendosjes në afat, është gjykuar përsëri, kam kontaktuar me Ervinin. Është thjesht nga kërkimi, pa? Sepse ishte ushtrua në tim, ishte qënë pa mas sigurimi. Normalisht, Ervini është larguar jashtë shtetit shqiptar. Pa? Me qënë se kisha tagrat e Ervinit, unë kam përfajtësuar Ervinin, se Ervin dori dhe prokur, tjetër, pa? Kam përfajtësuar në gjykatë në apelit Tiranë. Pa? Duke u nisur nga sasinja e vogët e elementit në narkotike, Ervini jo si përdorues, po është dënuar sepse i ka ofruar lëndë narkotike ati të miturit Tuka, është dënuar përfundimisht me 3 vjetë e 4 muaj furkim, sepse është pranuar, më falë, është pezulluar, pa? Është vendos lëndën fuqirë dhe pezullimi dhe kalimi me shërbim prove. Pa? Pra ka ndryshuar vendimin në gjykatën e apelit. Me këtë ndryshim e kam njoftur me telefon babajnë e Ervinit Muka Afrim. Më ka falenderuar për zemërsisht për arritjen që u kry, sepse e kaluan me shërbim prove. Pa? Ervini nuk është paraqitur në shërbimin e provës, nuk është kthyer nga Italia. Po. Normalisht, mas këtyre veprimeve unë nuk di asnjë veprim tjetër që është kryer, se duhet jetë kryer veprimi procedural që është zëvendësuar, heq përsëri, nga që mos paraqitja në shërbimin e provës kanë drejt ta zëvendësojnë ata dhe kalojnë në burg. Kuptoj. Do veprime ma nuk di më tutje. Po, avokati ishit shumë i qartë, po? Po. Ti që për sa kam marrë përsi për unë? Për sa kam marrë përsi për unë? Me prokur, me biset me qëzajnë e vetë, me biset me Ervinin, unë jam, ja kam arritur të kryoj dhe të siguroj maksimumin e letësirave për të dënuarin që ka qenë munges. E pa diskutuash me kjo, si mbas versionit tuaj, e thënë drejt për së drejti në studion... E pa diskutuash me kjo provot... Në studion e emisionit tonë, po. Me vendimet, i ka, zoti Astrit, vendimin për rivendosjen në fat. Nuk i ka zoti Astrit, sepse nuk i ka marrë dot zoti Afrim Muka nga arkiva e gjykatës ditën e sotme, sepse arkiva hapte rreth orës 13 dhe ne duhet ishim në transmetim. Nëse flitet në hava pa vendime, atëherë besoj nuk ja vlen që të merremi me debate dhe kundërshtime të tjera. Mund të flas pak avokatit.
Avokat, ajo që ju po thoni në këto momente, dhe atë, çfarë ka thënë zoti Afrim, deri në këto çaste, ju jeni në të njëjtën linjë, çfarë ka krijuar dhe tablon e qartë tek zoti Astrid Prendi, i cili po interpretonte përpara se të hynit ju në transmetim të drejtë për drejtë. Keni qenë shumë i qartë. Unë tashmë e kam idenë se çfarë ka ndodhur midis jush, por atë që nuk kuptoj është që zoti Afrim thotë që unë nuk jam njoftuar nga ana e avokatit në momentin që ju keni bërë maksimumin, dhe për këtë të falenderoj edhe në emër të familjes Muka, që djali ishte në shërbim prove dhe duhet të paraqitej. Unë nuk po hi problemeve tjera të pagesave, sepse jo duhet i thoni avokat. Po. Do të sjellë edhe një 500.000 lekë sot për shiqyrë që ma ke realizuar maksimumin e kësaj, nuk i kam hyrë kësaj pune sepse nuk kam betë. Avokat, ju e keni marrë pagesën tuaj, këto 500.000 lekë të vjetra do vinin si shpërblim apo do vinin si pagesë? Do vinin si ekstra shpërblim, se shpërblimi si ekstra. Të kuptoj. Po, vetëm më dëgjoni një minutë. Pakën ajësia e zotit Afrim është pikërisht në mos lajmërimin e një vendimi që ju keni bërë maksimalisht që djali i Ervini duhet të paraqitet në shërbimin e provës. Pra, ju e dini që ishte narrati Ervini? Proceduralisht ne si avokat nuk marrëm përsi për njoftimin e personave të cilët duhet të kenë shërbimin e provës. Atë e bën shërbimi i provës me ka pas adresën e Burqisë, zoti Afrim, që shkon të adresën e Burqisë. Me qëta, Afrimin me telefon e kam njoftuar unë që ai ka kaluar në shërbim prove, ja heqë burgu. Mund të e pëtas për avokatë? E kam njoftuar që në fillim, që është i mirë, televiz, ku të dojë, Inderuar zot avokat. Një viti? Ndëgjo. Tani, unë të kundërshtoj ty njerë. Për atë që se e që kam komuniku me Afrim Mukën në përmjet telefonit. Kur ti ke ardhur nga Tirana, edhe në që se je burë dibre mos i muhon fjallet, se kur i muhon ti, ndigjo, drejtani të kam ndigjuar unë ty, inderuar. Tani do me ndigjo shtimu, të rethejmë edhe unë, se ti po gënjen, se ke ardhur në Buqisë dhe jemi ullur në klub bashkë. Po? Edhe në qovë se ti i muhon fjallet, gabo është rëndë, me ke thonë, që djali do dale nga burgu. Kërkimi. Jo nga burgu, se ishte i arratisur. Ishte në kërkimi. Ndë gjotë i mutani. Më thej që unë do të nëzirë në gjendje të lirë. Dhe nuk ke folë më mu për telefoni, po kemi folë balë për balë. Edhe për këtë me dhjenë shumë keqë që gënjenë. Edhe nuk duhet të gënjeshë. Po pra jeni njoftuar, zotë Afrim jeni njoftuar, nuk ka rëndësi me telefon apo balë për balë. Jeni njoftuar apo jo? Do të nëzjerë, po unë bëllë qeshtja. Pa u marë vendimi, thoni jo? Po unë marë vendimi. Oke. Më ka thonë që djalin do të nëzjerë, djalin në qovë se do të amorë, të rria da për tajë. Në qovë se do të amorë gjaja i vetë me vetë në Itali, në letë shkoj. Tani, ti si avokat, për dhejë sa unë nuk kam qeni pranishëm në gjyqë, edhe djalim ka qenë në munges, ti me ke njoftuar mu, që problemi i djalit tënë është lëni lirë, por djalit nuk duhet të largohet, është me detyrim shërbim prove në Burrel. Ti këte nuk e ke thonë, pëse ke njëmë? Pikërisht, këte njoftimin për shërbimin e proves nuk e ka avokati ma, e ka për shërbimin e proves. Ti e ke, se unë nuk kam morë pjesë në gjukatë, nuk kam qenë gjukatë unë. Atëherë ku do e mirja veshtë unë, se djali unë lënë i lirë, apo ka të tërinë baraqitja, apo nuk... A mund të ndërhyj, vetëm një sekundë? Pa, pa dash. Asë nërhyj mes kolegut, pa asë mes... Ti djalin tim e ke fundosë, nuk i ke bërë asë një lojë mbrojtje. Ti djalin tim e ke shu me kokë në gropë, nuk i ke bërë asë një lojë mbrojtje. Ja të dëgjojmë edhe atë që është Asnjanës midis kolegu të ti dhe ju si qytetarë, zoti Astrid Prendi, cili të të moment. Që është fatkesi, fatikisht pozicioni jem. Si që është të da thëmë, është fatkesi duke që janë mes ti. Duke ditur që njerën kërash kolegu jem është avokat, pa dëshur të aparajukoj, nuk e di ndoshtë është fajem që zbajt do të lidhin e figurës me zërën, si që përdojim në shprejën avokatet. Por pa dashur baj, por po marrë dhe një shkas nga zëtëria, sepse u sjarua, rishtazi, që në spegimet e ti të para, që
është njoftuar nga shërbimi i provës. Atëherë, unë po hyj në detyrimin juridik që ka në sipërmarrjen e tij avokati në një proces penal. Tani u sërcova për sa u përket veprime procedurale të kryera, duke qenë se janë kryer këto veprime procedurale, shkurt do t'i bëj. Është dënuar nga gjykata rrethi gjyqësor të Tiranë me 5 vite. Po. Ervini. Në mungesë. Është konstatuar nga ana e familjarëve që është dënuar mungesë, kanë nxituar, kanë zënë avokat dhe si duket, sepse nuk legjitimohen prindrit në këtë rast, por legjitimohet drejt për drejt i panderi për të pajisur me prokuror. Te veçantë për kryen e këtij veprimi juridik për t'u drejtuar gjykatës rrethi gjyqësor Tiranë me kërkesë për rivendosje na fat në referencë në 147 kodi penal dhe pezullimin po në referencë në 417 kodi procedurës penale pezullimin e ekzekutimit të këtij vendimi të formës prerë. Në moment kur gjykata rrethi gjyqësor Tiranë ka pranuar kërkesën për rivendosje na fat të panderit kuptohet në rastin konkret avokatit i ka linë drejta për të apeluar vendimin. Ka vajt në apel dhe zhjukuar që eshtja në themel në apel, ankimi. Gjukata apelit ka lanë vendimin fushi gjukatës rrethi gjysor Tiranë, por me një kusht, në aplikim të netit 59 kodi procedurës penale, e ka pezulluar ekzekutimin e këti vendimi, duke vend panderin në shërbim prove. Shka do thot që de facto në kuptimin juridik i panderu i Ervin Muka, nuk do të kryte fizikisht, por do të të rrinte në kontakt me shërbimin e provës në Burrel për një periudhë fot ligji, unë përderisa s'kam vendimin nuk flas, por për një periudhë fot dispozita 59, minimumi 18 muaj deri në 3 vjet. Detyrim për të paraqitur në shërbimin e provës. Në mungesë të paraqitjes, pranë shërbimit të provës ka ardhur situata tjetër juridike, shërbimi i provës i ka dërguar shkres procedurë, po të shpjegoj se si është procedurë, e prokurisë rrethi gjyqësor Tiranë që i dënuar i Ervin Muka, me qenë se nga ana e vendimit penal forës fërë e tjerë, është lanë për të fërkuntuar shërbimin e provës, nuk e ka fërkuntuar, atë nuk gjindet, është larguar sepse ka dhe sistemin TIMS, sot është shumë i ratëshëm, mund të ushë është të andaj, por është sistemi TIMS, është jashtëteti dhe ka bërë kërkes për të prishur këtë vendim e për ta kthyer këtë vujtje dënimi. Me prokurorën e përsaçme atë, jo, jo, vetëm këtë pjesë duhet të sqarojë zotëria sepse zotëria në momentin e marrjes së vendimit, avokati me këtë prokuror të përsaçme duhet ta kishte njoftuar klientin e tij? Zotërinë e ka njoftuar shërbimi i provës. E ka nuk më ka njoftuar në moment, më ka njoftuar mas një muaj. Pa rëndësi ka. Në moment kur të ka njoftuar shërbimi i provës, vendimi nuk ka pas marrë, nuk është hequr shërbimi i provës për të rikthyer dënimin më parë. Po, bëj pyetjen zot avokat, lutem. Atëherë, njoftimin e familjarëve dhe të pandeurit në këtë moment, kush e bën? E bën përfaqësuesi ligjor, e bën shërbimi i provës sepse asnjë as avokati, as shërbimi i provës, si mbaj familjes nuk kanë. Jo kolegu im, po jam i bindur çdo lloj avokati, paktën që ka. Se kush do donte të ishte çdo lloj avokati që ka ca eksperiencë spune, sepse dhe unë ja kam njës nga zero, ja në kohën ti, me shumë kolegë mija kemi njës, por çdo lloj avokati që ka një eksperiencë spune e njofton palën. Absolutisht e njofton. Okej, po marrim më të keqen e mundshme të momentit të ndodhur që nuk është njoftuar. Në prokurorën e posaçme që duhet lajmëruar ose duhet dorëzuar vendimin? Nuk, në prokurorën e posaçme janë dagra juridikë se çfarë të jep i panderi, ai person që është në procedim penal, tagat juridik që t'je paj. Po mirë më thuaj, nga dënimi me 5 vite të gjykatës së shkallës së parë, me atë punë të jashtëzakonshme që ka bërë avokati po, në gjykatën apel, kush qytetar do doj të mos paraqitet në shërbimin e provës avokat dhe të rikthehet në burg me 5 vjetë e qelirie. Pra do të thotë që nuk ka pasur një bashkëpunim familje, shërbim provës. Zotërisë, zhuna më apo unë fajin zotërisë sepse zotëria normal si spa dhe juri juridike. Po mi pra këto dy si avokati mbrojtës ashtu dhe shërbimi i provës. Pse e kam fundosur këtë të ri? Si avokati ka bërë, të lutem, avokati ka bërë një punë të jashtëzakonshme nga 5 vite me shërbim provë. Okej, edhe për mua ka gjetë kushte dhe kritere procedurale të tilla. Po pse i ra puna poshtë? Ky i ri si duhet të dënohet avokat? Jo, në momentet e mbrojtjes kush do të që të rikthehet në burg me 5 vite? Tasë diçka në momentet e realizimit mbrojtjes nga avokati me daljen e një vendimi penal të formës prerë, siç është vendimi i apelit, për mua detyra e avokatit dhe marrëdhënia juridike e financiare punës të lutem. Për mua mbaron aty. Aty mbaron. Për mua është limiti përfundimtar. Atë vendimin nuk duhet t'ia paraqisësh familjarëve. Ose personit që ke bërë prokurorin. Vendimin mund t'ia paraqes, po komunikimin zotëria thotë që ja kanë bën telefon që ka vajtë. Po vendimi atëre dhe me ta familjar do ta dini. Për ato që njën edhe un më vjen shumë keq. Ndjes për këtë pjesë, nuk hy un dot mes asnjë. Mirë, kalojmë në reklama, i kërkoj ndjes avokatit, vazhdoj që ndron në lidhje telefonike rikthej. Këtë pjesë e zotëria ishte një fakt sepse ja është taksative të ndjekim hapësirën publicitare. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë, siç po ndiqni edhe nga pamja e madhe e regjisë në këtë plan.
Pra ka diskutime midis zotit Afrim dhe avokatit të ftuar në këtë studio, ndërkohë që nuk e di regjia nëse vazhdon ta kem avokatin mbrojtës të zotit Afrim drejt për së drejti, atëherë avokat edhe një herë të kërkojnë dije se ishte taksative të ndiqni me hapësirën publicitare. Vazhdoj që ndron në këtë debat në linjë telefonike sepse jeni i përfshirë edhe ju në gjithë këtë diskutim ditën e sotme, sepse fjalën në këtë çast e ka avokati dhe kolegu juaj zoti Astrid Prendi në lidhje me këto pakënaqësi dhe pyetje që bën drejt për së drejti. Jo, pra, kush qytetar do donte të ishte i dënuar me 5 vjet e qeverisë? Puna në apele jashtëzakonshme avokatit e çoi në shërbim provat. Pa dëgjuar, më falni, pa dëgjuar kolegun, sinqerisht se rishtazisha në dilem. Për sa i përket fables, jo vërtetësisë së zotërisë, sepse ai ka drejtën e tij. Ne nuk ishim të dy, ëh. Unë kisha rishtaz konfuz me vetveten time se çfarë do diskutoja duke mos pasur ca vendime në dorë. Si mungesa e vendimit penal forms prayer, ja që pasa tu në këtë çështje ka pasur një rivendosje në afat, e veprime të tjera, një vendim i apelit që ka aplikuar 59 në pezullimin e ekzekutimit me burgim duke vënë provë. Dhe aftësinë që kishe zbërthyer edhe vetë përpara se të ishte në absolutisht po isha me ca dilema në kuptimin, tani po e marrim de facto dhe nga kolegu që thotë. Pra, kush duhet ta njoftoj qytetarin? Ktu kemi ngelur. Detyra e avokatit e shpjeguam. Marrëdhënia juridike e avokatit me klientin e tij ka të bëjë që nga momenti i fillimit një procedimi penal deri në momentin kur do vet klienti, sepse klienti mund vinë në fund fazë. Ligjore, po po, mund vinë klienti në fund fazë timore, thotë s'mpëlqen ti, si je i bukur, s'ke bë punë e gjëra të tilla dhe të heq ty dhe merrni avokat tjetër. Është ligjore. Kjo është në aspektin ligjor, por në aspektin moral, në aspektin moral, në aspektin moral detyra avokatit, në aspektin moral. Plus satisfaksioni, sepse avokati këtu ka dhe satisfaksion, që unë vajta në gjykatën e apelit, të rivendosa në afat, ta pezullova ekzekutimin e këtij vendimi penal tashmë duke qenë i forms per, vajtem gjykatën e apelit dhe gjykata e apelit doli me vendim për ta pezulluar vujtjen e këtij dënimi, je i dënuar me kaq, por të shpezulluar me kushtin ti të frekuentosh shërbimin e provës. Kjo është satisfaksion i një avokati dhe ta them me sinqeritet që ose del vendimi tani, nuk ka avokat që si bie telefoni ti brenda 60 sekondave, nëse do jepet mundësia dhe merr palën dhe e njofton për këtë. Sepse për mua është edhe satisfaksion, është kënaqësi në anën tate, në anën tate profesionale si avokat. Megjithatë avokati thotë që kam telefonuar zotin Afrim, është një marrëdhënie që ngelet të dyve se kush nuk e ne avokatet i kemi zanat flasim me prova, un thash për shembull që avokatet e kanë satisfaksion. Duke qenë pjesë që është satisfaksion, un jam i bindur, besoj që të paktën minimumi një telefonat është bërë. Se çka ndodhur pastaj me mungesën e frekuentimit tek shërbimi i provës. Të lënë sipas vendimit penal të provës. Duhet të kishte atëherë ju lutem. Është bë para telefonata. Atëherë kam një pyetje që do ta bëj edhe avokatit. Jo, unë këtë pjesë duhet t'ia sqaroj zotërisë. Jo, e heq këtë pjesën e zotërisë, të lutem, a mundem? E heq satisfaksionin, e heq njoftimin e avokatit dhe dalim në një kundërshtim tjetër. Momenti kur vetë zotëria pranon se e ka njoftuar shërbimi i provës. Që për djalin tat kemi dërguar shkresa dhe zotëria thotë që kam vajt vetë tek shërbimi i provës. Dhe nuk ka shërbim provë që për një muaj të ta kthej kërkesën, ti drejtohet prokurisë me kërkesë për mos paraqitje tia dhe shumë se sa një muaj mos paraqitje, sepse ban ato kërkimet, ban njoftimet e duara, thirr herë dy herë, mundohet me marr kontakt me familjarët, kontakt i cili është realizuar sepse e prandoi edhe vetë zotëria. Dhe ndoshta un pa dashur ta ngarkoj zotërinë se mund të jetë i ngarkuar emocionalisht e nënën psikologjike sa s'ka më, sociale, por, ekonomike, të gjitha ata shpirtërohen më tepër sepse është prind dhe un jam prind edhe atë të paktën gjithsesi doja vlerësoj pavarësisht kushteve e kriterëve ku ndodhet, por në ato momente do ishte dashur të njoftonte djalin e tij, Ervinin, në Itali, apo ku do të ishte, o babi po, e kemi taksative që ti duhet vesh të paraqitesh të shërbimi pro, sepse kështu. Qytetari prandaj ka ardhur thua avokat se thotë jam i panjoftuar. Po tani zotëria pranoi vetë dhe thotë që më ka thirrë shërbimi i provës. Do të bëra një shumë të thjeshtë, kush qytetar do donte të rikthehet me 5 vite dënim? Absolutisht. Nga shërbim provë, asnjë. Dgjoj, ka shumë gjëra që ndodhin dhe nga pakujdesia ose neglizhenca. Ti jemi koshient, edhe mund dhe ty na ndodhin sa gjëra, vërtet mund diet vogla, por në atë peshorën tonë ose në hallin tonë janë goxhat vllaja, por nga neglizhenca na ndodhin. Okay. Edhe pastaj mund të kërkojmë llogarike të tjera. Ndoshta duke qenë se ti kërkojnë televiziv dhe ta kërkosh hapur, ëh?
edhe ballavaqimin me përfaqësuesin tënd. Tani unë nuk dua që nuk, dëgjoj, unë nuk jam peshore për të matur edhe me primet e zotërisë, por edhe kolegët, nuk jam peshore sepse unë realisht po flas se ankesat e zotit Muka kanë shkuar deri tek ministri i drejtësisë, e tham që në kryeterës apo jo. Nuk ka dyor që kanë fort me. Okej. Atëherë, leta dëgjojmë edhe avokatin për të thënë diçka të fundit në lidhje me këtë ngjarje. Avokat, sipas jush e keni njoftuar pikërisht zotin Afrim nëpërmjet thirrjeve telefonike me satisfaksionin e marrë nga vendimi i gjykatës apelit. Pse mendoni se nuk u paraqit i riu? Tek shërbimi i provës, pse nuk u paraqit? Nuk është paraqitur se ka qenë jashtë shtetit në shtetin italian. Po mirë, mund të rikthehej shumë mirë, ashtu si u arratisë edhe mund të rikthehej. Normalisht komunikimet duhet të ketë familja pasaj me personin. Pa dyshim. Duhet të ketë familja, sepse po qifet edhe hapsira kohore. Nga momenti që është dhënë vendimi apelit, ka shku letrat në shërbimin e provës, Ervinja është kthyer pas një vite ca. Po, sipas jush, duke qenë se e njihni familjen Muka, pse ka bërë Ervini këtë veprim? Sepse kush nuk do donte të ishte me shërbim prove, po të rikthehej në 5 vite burg. Nuk e ka vlerësuar drejt rëndësinë e faktit. Kuptoj. Ju kush mendoni? Nuk e ka vlerësuar rëndësinë e faktit, sepse puna e avokatit do vazhdonte vetëm nëse kjo çështje do shkonte në gjykatë lart. Të kuptoj. Nuk mundet avokati që të merret pastaj me njoftime familjare. Po, avokati me dhënien e vendimit njofton se si është vendosur në gjykatë. Në munges të pjesëmarrje së personave të interesuar në gjykim, po u them që ky gjyq në apel është hyrë 3 herë. Po. 3 herë për me u siguruar pjesëmarrja e Ervinit në gjyq. Atëherë, avokat, dua ta shkëpus të lidhje telefonike se ke qenë shumë i qartë për të kaluar tek avokati dhe tek psikologja jonë. Jo, të lutem mos më largo, vetëm pyetjen e fundit avokat. Si ndjeni kur klienti juaj që kishte bërë kaq shumë sakrificë gjykatën e apelit dhe që kishte marrë shërbimin e provës si dënim, rikthehet në 5 vite burg në vendimin e gjykatës së shkallës së parë? Si ndjeni ju tani? Normalisht si njerëz nuk të vjen mirë si njerëz. Po nuk kam asnjë barë morale fare për këtë çështje. Nuk keni asnjë barë. Ka qenë i njoftuar familja, gjaxhaj, kushrit, të gjithë njerëz tjerë. U po kishte një ballafaqim edhe me gentin do pranoja. Po gënjen se nuk e njoftuar njerëj, po gënjen. Megjithatë nuk është vlerësuar nga ana qoftë edhe e padituris juridike. Falenderoj dhe të përshëndes. Avokat, faleminderit. Atëherë çfarë duhet kishte bërë në rastin konkret familja Muka? Sipas të dhënave të avokatit, ja shpjegova dhe zotërisë në momentin që është vendimi nga shërbimi i provës, zyra rajonale e qytetit të Burrelit, zotëria duhet kishte komunikuar me birën e tij dhe duhet i kishte shpjeguar faktin. Nëse zotëria ka pas probleme dhe s'ka pas njoftësitë e duhura juridike në fushën ligjore, mund kishte komunikuar them dhe me avokatin, qoftë dhe me një avokat tjetër në Burrel kudo, dhe ti kishte thënë, "Ore, më ka dalë një vendim, e kam kështu, shërbimi provës." Aq më tepër sepse bon sensi është i çdo lloj punojësi të shërbimit provës, për këtë t'jeni të bindur, unë e kam provuar edhe vet. Bon sensi i çdo lloj punojësi të shërbimit provës është i atill që hajde ti frekuentoj. Sipas vendimit gjyqësor që ka vendosur, e vendos pasaj shërbimi provës 2 muaj, herë muaj, në bërësi të korrektesës se që ndërë. Me gjitha ta, zotërisi jap të drejtë vetëm, apo jo? Absolutisht jo. Absolutisht. Zotërisi jap një të drejtë. Zotërisi jap një të drejtë mbi parashikime që ka dispozita e veprës penale parashikuar nga neni 283. Zotërisi, sinqerisht, jap plotësisht të drejtë. Është një dispozitë vepër penale që ti parashikon kushtet dhe kriteret në mënyrën se si konsumohet kjo vepër penale. Konsumohet në formën e kultivimit, të mbjelljes, të shitjes, transportimit, të ofrimit, që është rasti konkret të ofrimit për konsumim apo për shitje, ose dhe për konsumim, sepse ka, nëse do t'i hym rregullave drejtshkrimore gjuhës shqipe, janë të gjitha këto materialet e dispozisë me një presje. Që në qoftë në njërë nga këto prezenca që diskutohen brenda komplet dispozites, quhet vepra penale konsumuar. Ose në këtë, ose domon ekzistenca e elementëve të njerëz nga këto pika, qënë konsumimin asaj vepra penale. Atër, është borë problematike, edhe nga shoqata avokatëve penalist, me Sajmir Vishën, me kryetarin e falenderojmë avokatin. Është borë problematike, kemi pas takime me ministrin, sepse unë aderojnë atë
Kam qenë dhe vetë personalisht me si pjesëtar i shoqatës avokatëve penalist, na ka ftuar dhe zoti ministri, prandaj doja ta falenderoj absolutisht, mënyrën më absolute, pa probleme politike gjëra të tilla, vetëm si individ, bilesun them, jo si ministër, por si individ. Sepse ndoshta në kuptimin e fjalës si ministër mund të ketë pas dhe probleme, teorikisht po them, mund tani, por duke marrë bon sensin e tij që të diskutojë me grupet e interesit. Është hera parë që e fusha avokatist nuk përbaltoset, fusha avokatist nuk është më ajo e keqja sistemit, sepse ndoshta dhe mund të interpretohet si e tillë, por është një e mirë, këti sistemi është një e mirë që mund t'i ofrohet reformës në drejtsinë, kushtet aktuale ku jemi, sepse jemi ne, avokatet, gjyqtarët dhe prokurorët që e vuajmë te. Problem të mungesës ligjore. Ajo dispozit bëhet fjalë për tu coptuar dhe për tu saksuar. Duhet të ketë lecira për të të t'i spjegoj zotëri se çfarë mund të ndodhi. Çfarë mund të ndodhi? Duke ditur që ligji ka fuqi për papëpruse, ndoshta ajo mund të jetë për pjesë e natyrës që janë në gjykim ose që s'kan marrë vendimi akoma formë parë, mundet që të jenë përfitues nëse do ndodhen ato ndryshime ligjore shpejt. Në kuptimin e interpretimit juridik, ndryshime që mund pritet për të ndodhur. Sa i përket një amnistie të mundshme? Amnistis nuk e di, sepse janë organet tjera kompetente. Absolutisht ta them në situatën e ka shprehur. Në klasifikimin e vetës penale. Dhe në takimin e togës art, në takimin e togës art që kishim së fundmi me shoqatën avokatëve penalist, e ministri zoti Manjani e shprehu dhe vetë personalisht, është shqetësim. Ta them me sinqeritet, jo vetëm i sistemit të gjyqësor, por është mbar kombëtar, duke marrë dhe pjesën e popullatës. Kemi një mbi popullim të burgjeve, kemi një kosto të 350 euro në muaj për të mbajtur një të paraburgosur. Çfarë do thot, një kosto marramense për një shtet me këto të ardhur ekonomike për frym siç kemi ne dhe me një VKM për pag minimale 220 lekë. Të lutem, ke lecimi rastit konkret. Çfarë mund t'i sugjerojmë zotris me një fjali astrit sepse zotria për mua nese pas nese ndoshta vetëm ja klauzol që unë e shoh si drejt për drejt mund të jetë momentet e plotësimit të lirimit para kohe me kusht. Lirimit të para shërbim kohë me prove, por ajo bëhet me një prologaritje të vujtjes sa ka vujtur zoti Ervin. Dispozita është atill si ti do 3/4 e dënimit, sepse është një dispozit. Pra, në kufje më njofton gazetarja, është një prologaritje 2 vite 8 muaj. 2 vite 8 muaj. Mund të bëni prologaritjen se më duhet të japni. 2 vite 3 vite e ca, ndoshta edhe për 8-9 muaj bëhet për. Jo, një vit jo është fal, e ka kap amnistia për vjetësh. Okej, por edhe 3-3 muaj. Lirimi para kohe me kusht nuk i parashikoj. 3-3 muaj pjesë të përfitimit me amnistie ka. 64 e ka të ndarë këtë pjesë të përfitimit të amnistisë, nuk i quan ta tilla. Jemi tek lirimi me kusht këtu avokat. Ndoshta për tani parafërsisht them për 8 muaj. Ndoshta 8-9 muaj po. Për 8-9 muaj mund të shkojmë deri te lehtësimi i këtij të ri. Por mund të bëhet për të hyrë në ato kritere procedurale që i dënuar Ervin Muka ti drejtohet gjykatës ku vua dënimin? Në Burrel. Atë do t'i drejtohet gjykatës rrethit gjyqësor Burrel për me kërkesë për lirim para kohe me kusht, por duhet t'i plotësoj, duhet t'i cilje të mirë janë sa kushte të tjera procedurale të familjes. Përpara se dalim tek aspekti edhe psikologjik, emocional të gjithë sa historie, unë ftoj të ndjekim një letër që motra e të riut i ka bërë ati me datën 29 ngusht të vitit 2014, ku ai për herë të parë feston të ditëlindjen në Burg. Ndjekim letrën dhe rikthehemi me psikologen. Ja nisë të shkruaj, e sa herë nisë të shkruaj për ty, sytë më mbushen me lotë. Natyrisht janë ndjenja madhi, ndalem duke parë fotot e tua, më mungon, copëza kujtime shmundohem ti bashkoj, sa herë më pyesin për ty, ndjej një dhimbje në krahëror, dhimbje e cila më gryen çdo ditë më shumë, pak e nga pak. Sot është data 29 gusht 2014, ditëlindja jote e 24 zemra e motrës, të cilën nuk po e feston dot siç ke bërë për rreth 23 vite. Kjo duhet ishte si gjithmonë, një ditë shumë e bukur, e mbushur me surpriza dhe lumturi për ty. Por si vjet, ndryshe nga vitet e tjera, nuk është ashtu. Motra nuk i gjendot fjalët e duhura me ta uru këtë ditë, sepse çdo fjalë që do të uroja, do ishte mbushur me dhimbje, dhe do ishin të kota ato fjalë, kur ti nuk po jeton i lumtur dhe i lirë këtë ditë. Por unë e di, ti do ta përballosh këtë dhimbje, do t'i përballosh këto pengesa ashtu siç ke bërë gjithmonë, krenaria ime, forca ime. Shpeshherë, jeta është treguar e padrejtë me ty. Por ti duhet të ngresh kryet dhe me kokën lartë
të ecësh përpara, më i fortë se kur, e ti tregosh botës se ti mundesh ta sfidosh çdo sfidë që jeta të dhuron. Të dua kaj shumë, o angjëlli motrës, sa nuk gjej dot fjalë ta them. Nuk do të duroja po të ndodhte diçka e keqe, e për këtë i lutem Zotit çdo ditë. Që sot e tutje uroj që vetëm lumturi të ketë në jetën tënde, sepse lumturia jote është edhe lumturia ime. Të du pa fund, vla, ti e heroi im, edhe 1000 vjet, Zotit të bekoft. Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të Drejt për Drejt. Janë fjalët që motra në 24 vjetorin e lindjes së këtij të riu i ka dërguar një letër që ka prekur edhe Zotin Afrim, dhe përpara se fjalën t'ia jap edhe psikologes tonë Angela Peza në lidhje me këtë të ri dhe pasojat që ka pikërisht burgosja e tij për shkak të konsumimit të ashashit, jo vetëm dëmi Drejt për Drejt që vjen te ky ri, por edhe tek familjarët, unë doja të pyesja pak Zotin Afrim. Një marrëdhënie jashtëzakonshme e njerëz prej vajzave me djalin tuaj, apo jo Ervinin. E pash që edhe lëtove në këto momente, jam fjalë të ndjera. Besoj se një plagë madhe sociale, ekonomike, gjithçka e shkatëruar mbas burgosjes së Ervinit, apo jo? Shpresonim edhe sot ta kishim zërin e ti drejt për së drejti, por nuk ka mundur si duket. Pa tjetër. Jeni rënuar nga ana ekonomike, më sa më that, si është gjendja juaj në këto momente? Gjendja ekonomike ime është shumë e dobët. Unë kam punuar, unë kam punuar 10 vite, 11 vite në tokë. Tani, për arsye shëndeti nuk mundëm të punoj më, jam me probleme. Shëndeti... Sa e ka rënduar shëndetin tuaj kjo situatë e Ervinit? Shumë. Shumë. Marim mendimin e psikologës, e rënduar gjendja emocionale, ekonomike, sociale, gjithë familjes, duke ndjerë edhe ato fjalët e motrës për vllajin, do doja një mendimin tuaj në lidhje me Ervinin, por edhe me shumë Ervinat të tjerë të cilët shkojnë drejt tentimit të ta provojnë për herë të parë ashashin, çfarë është një cigare ashash, ndjesitë që t'jep ajo, dhe më në fund pastaj është shoqëria që të ndikon drejt kësaj rruge. Qëse do flisnim për lëndët narkotike dhe kryesisht për ashashin që është më i përdorushëm nga rinia shqiptare, është më kollaj e bler nga ata, është një grup i cili të fut në rrethin e tyre vicios pa e kuptuar, si që eksperimentohen për herë të parë në moshën 12 vjeçare, tentativat e para për provuar cigaren, vjen pre dhe për të provuar ashashin për efektet që ashashi jep më pas. Mbaj mend një nga nxënësit e mi, një shembull shumë i shkurtër, më thotë që zysha nuk kam për ta provuar asnjëherë ashashin, sepse vllai im që është më i madh ka rënë prej saj dhe ne kemi shumë probleme në shtëpi vetëm për shkak të përdorimit të ashashit. Si është një sistem nervor, nuk është një sistem nervor tjetër. Ajo nuk është se problemet i jep në atë moment që ti e ke konsumuar, pasojat vinë më pas. Nëse na vdes një qelizë e trurit, është i vetmi organ në gjithë qenien njerëzore që nuk ripërtërihen më qelizat, dhe duke mos u ripërtërir më qelizat, lë pasojat e saj. Historia e sotme është më shumë një histori që ka koklavitjen e saj më të rëndësishme dhe më problematike juridike, ndaj edhe pjesë më të madhe të kohës e morën dy avokatët e nderuar si nëpërmjet linjës telefonike ashtu edhe në studion tonë. Mos zgjidhja dhe përkeqësimi i situatës nga ana ligjore dhe pasojat ligjore çojnë në pasoja shumë të rënda psikoemocionale, siç ishte dhe siç e dëshmon letra e motrës për vllain, siç ishin lotët e zotrisë këtu. Dëshmojnë për një familje shumë të mirë, për një krye familjar i cili ka punuar dhe luftuar gjithë jetën e tij për të mbajtur familjen, po ka raste që si që nisi në fillim komentin e ti, Zoti mos në lëndë pa halë, po pas ka halë mbi halë në këtë aspekt. Sepse ky burg i gjatë ka lënë pasoja dhe të Ervini. Moshatarët e ti kanë të tjera objektive dhe një tjetër rrugtim, nërse Ervini vuan dënimin. Ku mund të ketë gabuar Afrimi si prind, apo largësia e ti për të siguruar bukën e gojës dhe vendodhja e ti në shtetin italian, dhe mos qënja ditë për ditë me Ervinin mund të ketë bërë që ai të shkoj drejt përdorimit të ashashit?
Așa se nuk zgjedh, nuk është se zgjedh në përgjithësi familjet problematike apo familjet e mira. Nuk zgjedh ata fëmijë cilët kanë dërmim komunikimi me prindrit apo ata që kanë një marrëdhënie shumë të shëndosh. Është ajo hipnotizimi në momentin që ti shoqërohesh me dikë, je në ambientet e shkollës, në ambientet e punës, në ambientet e komunitetit të lagjës ku ti rri. Dhe është thjesht një moment, ashtu siç ka qenë një moment i keq që ata të dy të rinj janë kapur nga uniformat blu dhe kanë patur pasojat e tyre. Kur fëmia arritet dhe sidomos kur rriten djemt, adoleshenti më shumë veçohet nga marrëdhëniet familjare dhe duke u veçuar, nuk është se dëshmon për gjithçka bën, se ka dhe kuriozitetin për të pasur eksperimente të reja, për të dëshmuar rregull se asgjë nuk i ndodh edhe nëse provon diçka të keqe. Pra janë eksperienca jetësore ku mund të mbetesh prej e tyre dhe ku mund të kesh pasoja të Çfarë risku kanë të rinjtë të shqiptar për ta përfunduar anxhe, për ta provuar qoftë edhe një herë në jetë ashashen? Të krijojnë varësi jo vetëm të ashashit, po duke pasuar me lëndë të tjera më të rënda narkotike dhe mbi të gjitha për të rënd prej e burgut dhe si që ka rënd i riu Ervin Muka në burg. Lënë një njoll jo të mirë një jetë edhe një pasoj që ndoshta mund tjetë e parë rikuperushme për pjesën tjetër tjetës. Po, dhe risku shumë i lartë, thonë ju. Është shumë i lartë, për gjithë trinjtë. Jo vetëm për aspektet të provuar një herë në jetë. Pastat krijuar i varësi është një tjetër gjë. Provuar. Megjithatë, çfarë duhet këtë parasysh Ervini që na ndjek drejt për së drejti dhe që spati mundësi ditën e sotme na telefononte nga burgu i Burrelit, por shkak të mospasjes së një karte telefonike në rastin konkret duhet kuptuar se sa po vuan ekonomikisht dhe në aspektin social kjo familje, por edhe zoti Afrim, në lidhje me marrëdhënien që duhet mbaj me të birin tashmë, i cili pas ka një shpresë mbas avokatit. Unë mendoj që familja e ri shumë afër, ashtu sikur se dëgjuam dhe letrën e motrës, shikojmë dhe prekupimin e zotrisë këtu në studio. Kolegeve të mia që ndodhen në burgun e Burrelit, të kishin një afërmitet dhe të bënin punën më me shumë dashuri dhe më me përkushtim ndaj këtij të riu, siç është Ervini nga një gabim mund të jetë i vogël, po fatal për jetën e tij. Me sa di unë, burgu i Burrelit është një burg i sigurisë lart, apo jo? Pjesërisht. Pjesërisht, ë? Ndërsa ka dënimin po. Ervini është bashkimi me të dënuarit e tjerë kur ndoshta kanë bërë vepra penale akoma dhe më të rënda, janë të ndara rreth. Kan komunikime sepse kanë kurzime më të mëdha ata. Gjithë, sido që të jetë, dhe duke qenë burr për gjithë, askush nuk është të ka një ndjesi më të mirë apo ka një ndjesi më të keqe aty brenda. Reflektimi ka ndodhur tashmë tek Iriu për çdo gjë. Besoj sigurisht, besoj dhe zotria e dëshmon këtë. Le të ketë shpresa dhe të bëjë durim që një pjesë e të vërtetës dhe një pjesë e asaj çka ai meriton do t'i rikthehet. Rikuperimi ka ndodhur anxhi, por pasojat janë fatale për këtë familje, ndoshta edhe nga padituria juridike për cilën zoti Afrim kishte mbritur ditën e sotme në këtë studio dhe ndoshta u qartësua dhe për llogaritjet që do bëjmë më njëherë mbas daljes së dispozitës që diskutuam edhe dispozitës ai marrë dënimi duke kategorizuar këtë kategori që nesër pas nesër do ndryshojë ajo dispozitë dhe kjo kategori do të përjashtojë daljen me kusht me për llogaritjet që mund bëjmë edhe mbas. Sa për llogaritjet e tilla. Po, ju falenderoj të dyve për prezencën në këtë studio, zoti Afrim, përpara se të ndahemi, fjala fundit e juaja, kush është? Ndodhesh në këtë situatë, po ka edhe një dritë jeshile sipas avokatit ton. Për mua fjala fundit është në rast të parë duhet të drejtohem avokatit të popullit. Që për para ligjit nuk kemi të barabartë. Nuk kemi të barabartë. Dikush e prodhon. Dikush. E shet. E shet. Dhe fukaraj. Dhe dikush e shpërndan. Fukaraj e blen. Dhe hynë burg, bandat që kanë pushtuar vendin, janë të lirë. Të falenderoj që ishe pranishëm në këtë studio, lirim sa më të shpejt të Ervinit. Besoj se me Ervinin mund të më riktheheni një ditë edhe në studion e emisionit me zemër të hapur, për të përcjellë edhe ai përvojën tek të rinj që nuk duhet ta provojnë as edhe një herë ashashe dhe jo më të krijojnë varësi. Falenderoj dhe ju për vëmendjen tuaj. Bashkë takojmë nesër në mesditë, por mos harroni që duhet na shkruani në faqen tonë të Facebook-ut mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës. Në këtë faqe Facebook-u mund të denonconi edhe rastet tuaja për të kthyer personazhe të studios së
emisionit me zemër të hapur. Bashkë takohemi nesër në mesditë. Deri atëherë, mbazitet këndshme.